sodën në studion e televizionit të ri është Ilaz Mjaku, antar i Komitetit Ekzekutiv i Federatës së Futbollit të Kosovës. Ilaz, mirë mëngjes dhe mirë se ardhët në studion e televizionit. Mirë mëngjesit dhe mirë për ftesë. Temë që do të diskutojmë me tjetë futsali, pikrisht përfaqësuesja e Kosovës, e cila ishte në para kualifikime në Qipro, ku i zhvilloi tri ndeshje, dhe zyrtar nga Federata e Futbollit të Kosovës, apo përcjellë si përfaqësuesi i Kosovës, ka qenë pikrisht Ilaz Mjaku. Zoti Mjaku, në fund, në mungoj pati, ishim shumë afër kualifikimit të këti rondi, dy fitore, një humbje, mund në përshkruni pak më tej për atmosferën nëse si ka qenë në përgjithësi? Po, spore pak, doshta në buni elaborim shkurt, jo të një që vitin e kalum, Federata Futbollit është pranohu në instancat evropiane, të kesh në pranimin e Federata Futbollit, është dhënë mundësia, futbollistët e tonë, do thotë, morim dorë në arimim evropiane. Jo të një që e pore ka fillu representacioni i Kosovës, e dyta ka qenë, do të ne jemi futsalli dhe pak më vonë e kohë dhe reprezentacioni i femrave, do të Kosovës. Unë më të them që flas pak për futsallin. Futsalli është një lojë futbollit vogël, që quhet futsall, që luhet në palestra. Ti e di si përpara ne kemi luajtur edhe futboll vogël, po atë është strategjia e palestra ju. Për momentin Federata e Futbollit ka dy liga, ka Superligën me 10 ekipe dhe ka ligën e parë me 8 ekipe. Pas reprezentacionit të Kosovës të futbolit, neve në rrodha që të mori pjesë në para kualifikime për kampionatin evropian që mbohet në Sloveni. Ju e rëtik nuk e di si nuk e dini që pasi që Kosova ranguat aqë ullët edhe është kjera e por, do të këtë para kualifikime për të kualifiku në kampionatin evropian. Ne i kësoj rrodhe, kemi qenë në shtetin e Qipros, në qytetin Nikozia, ku kanë mori pjesë 4 reprezentacionit të moshtetrore, Qipros i vendas, Danimarka, Norvegjia dhe Kosova. Ekspedita jonë është njësë me datën 28, ku spore, jetë një që problematika kërësore është dhonja e vizat. Ne kemi posë dhëtë problem dhe në ditën e funit, përbim morë vizat, përbim dhëtë punë. Bile, të njërë në temës, ati ju ka refuzu viza, së atë kisit. Ne i minis kemi shku me autobus dhe në Selanik, aty me ka që një orë me aeroplan dhe në Athinë, prej Athinës dhe një orë e gjysë për Larnaka dhe kemi vazhdu për Nikozi. Ka qenë këtë një emocion pasi që ndeshja poshtë historike, kemi lujtë lojën e porë me Norvegjinë, edhe kemi posë fatë, që është në fillim të lojës, kemi posë fatë se kapitini reprezentacionit të unë është ndëshku me kartën të kuqë, edhe u bu një penalti, mirë po folti për tjere mbrojti, edhe që loja bojti shumë mirë dhe imposhtë në Norvegjat 5-1. E ka qenë loja porë. Në pasë se loja ishte një gëzim, në përshë një eufori që fitum pitore në porë, lojën e dytë kemi posë me vendasë, me mikëpinë simpalë po Qipërën, edhe aty e kemi lujti në shumë të mirë, një lojtë organizume, edhe kemi fitu me rezultatë 3-1. Edhe ka qena e loja e fundit me datën 2 shkurt, lojë vendimtore me reprezentacionin e Danimarkës. Aty kanë qenë 2 kombinime. Do thotë, vazhdimisht janë zhvillu nga 2 lojë. Ne kemi lujtë për shumë lojën e porë, ditën e porë me Norvegjinë në ora 4, mas neve ka lujtë Qipro me Danimarkën, ne kemi lujtë me Qipro në ora 6, dhe thotë Danimarka në Norvegjia, dhe në fund, lojën e fundit, ne kemi lujtë në ora 16 me Danimarkën, që ku një lojtë shumë dramatike, kemi avancu rezultat minimal 1-0, Danesë ne kanë barazu ashtu një 5 minuta po kry lojtë, dhe në fund, një 2 minuta, kështu që kemi morë dhe një gol, ala kemi posë rast, 10 sekundet e fundit kemi posë rast për me barazu. Që ka qenë opcioni jo në maj letë barazimi, për na me u kvalifiku se i kishme të buë gjithë 7 pikë, edhe u kvalifiku ishme. Mirë po, për fatë mirë të kjetë që këmë bëmë 2-1, edhe loja dytë, edhe loja vendoske shumë. Ishke më pytje Qipro me Norvegjia. Mirë po, Norvegjia nuk ka posë asë një pikë, Qipre ka posë 3 pikë, edhe aja lojë për fatë kështu lojtë bora së kothrën e kothrën, që dueli direkt mes Kosovës e Danimarkës ka vendosë, edhe përse nga kemi qenë të mojnë me 6 pikë Danimarka, plus nga kemi qenë me golverarë shumë atë mirë se... Mirë po, në dyshe direkte. Po, të dyshe që fitojshme e marshme dhe një kualifikim në Kazakistan, ku e kemi posë në grupë Macedoninë edhe Qekinë. Përveç aty në probleme që e përmenë me vizat, dhjet, deri në fund nuk është ditë kush do të otoj, dhjet momentën e fund disa futbolist kaluan në radhët e Shqipërisë për të përfaqësuar, dhe kjo disi e... E ka zbi... Unë e tamë, ne e kemi ditë që qëfar ekipi kohë dhe më reprezentacionit, qëfar futbolist kohë, se ju e dinin Natisa Libego, është një futbolist që i lumë për Feniksin, edhe është pol futbolisti me mirë në Kosovë. Ska shku mas një ove, aji nuk ka barkanit komtore së Shqipërije, se Shqipërija për e me futbolist të jedin që ne i merë dhe futbolist në madhe, dhe mon a ime aji farë prodhimi futbolist në kërë i morin
kombëtorja e Shqipërisë. Ose aty janë edhe katër lojtarë të tjerë që luajnë për kombëtorin e Shqipërisë, janë pjesë e Kosovës. Po ona tjetër është që reputacioni ka pasur shumë pak kohë me u përgatitur. Do thotë një përgatitje e përbashkët 2 ditore në Gjakov, me 4 stërvitje është doshë me otu për në Qepro. Shumë Ramadhan Ola që është lojtari më i mirë në Ballkan për mua, ai ka qenë lëndum, domthonë nuk ka luajë 6 muaj, ka pauzu me pak ushtrime, ka qenë pjesë e reputacionit. Domthonë me njëon pak kemi shkuar tani ke punë me lëndime, po me njëon tjetër që disa lojtarë kanë në rrotë kombëtarë Shqipërisë. Megjithatë është një provojë e mirë. Po unë mendoj që është një provojë e mirë, por shumë e mirë edhe pse thash, nëse mirë është ndërsi, edhe pse futbolli është lojë amatore, kur mirë për shembull gjithë reputacionet, jo vetëm futboll, përveç sporteve individuale, ku dihet mundja aty është ajo më e linda, do thotë nëse reputacion i Kosovës e kemi vetëm një barazim. Kundër Finlandës kemi humbur me Danimarkën, me Kroacinë, me Turqinë. Do thotë edhe reputacionet tjera basketboll, unë di që handball, voleboll, nuk e di që kanë shënuar fitore. Ashtu. Po, fitore rrodhazi. Po, ne kemi domthonë 2 fitore rrodhazi edhe në humbje, që është një sukses për mua dhe për gjithë neve aty kemi analizuar. Edhe besoj që në Tarmën, pasi që dihet që futbolli është një sport që është i popullarizuar në Kosovë. Ti e din fortin që na kemi luajtur para lufte të futbollit vogël, domthonë ajo është zona fitore më e madhe. Shqipëria ka qenë më e madhe, Shqipëria më e madhe, tash ti për shembull, që unë po të them kështu që lirisht në Kosovë, Feniksi, Liburnia dhe Besa 5, Besa dhe Prishtina janë ekipe shumë të forta. E din për shembull Feniksi është Feniksi deri ku ajo që plasohet domthonë rangohet në vendin e 13 në Evropë, që nuk është pak. Në raport po. E çu tiros problemi që mundësia është se ju dinë që infrastruktura e sportit të vogla për shembull është në Kosovë, ne kemi për shembull palestra sportive që futbolli luhet në palestra. Po e mendoj që kjo është një rezultat i mirë, në tarmën punohet më shumë, do të ketë rezultate më të mira. Në përgjithësi në Kosovë futbolli ka rritje. E përmendëm 4 ekipe, mirë po, ka rritje gjatë cilësore. Më parë ka edhe shumë, më fal, ka edhe shumë lojtarë nga futbolli aktiv i madh, kalojnë e lan dhe vazhdojnë. Po shqja, unë thash që na kemi pas për shembull më herët në vitin 2023 ka pas më shumë ekipe, një ku janë shumë për shkak kushte financiare. Mirë po, vitin e kaluar na kemi pas e kemi Superligën, do të thotë me 10 skuadra. Edhe që më shumë ka skuadra nga ona Dugazini, për shembull Besa, Uniku, Liburni, janë 3 ekipe. Këne është vetëm Drenosi, a i Feniksi nga Drenosi, është Prishtina, është për Lepnica, Lopi nga Podrijeva, Malisheva, edhe është klubi ju në Varoshi Futsal. Dhe thotë që, mirë po, si vjetë, është tu ajo konkurenca, në Ligën e Portë Kosovës morim pjesë e 8 skuadra. Dhe morim 8 në skuadra që pak kanë këtu në Balkan. Edhe pse reputacioni Kosovës, dhe thotë ka posë përvojë, ti aty na kemi qitu loj me Turqin, aty në Turqin kemi fitu një loj, në Zorë kemi qenë, kemi mujtë Finlandër në Turqin, dhe për në humbje që kemi posë në gole funit të me Mazdanin, kemi lujtë dy loj, kemi humbë. Kështu që mendoj që futsalli është në rritje e vazhdim, e sipër, edhe në tarmën të punurët ma shumë, pasi që të është një komë mundësi, UEFA jep mundësi me posë trajnime, për shumë për trajner, për referë. Do të është mundësia për me u zhvillu futbolin. Megjithatë edhe Federata e Futbollit të Kosovës ju ka dhënë ndihmë ekipeve të futsallit në këtë vit. Po, është po një raport kjo se dihet që me pranimin e UEFA Federata e Futbollit tjetër në fortmirë që sporti ka ndo Superligës nga 25.000 euro, Ligës Sport 30.000 dhe Ligës 2 4.000 euro. Ju ka ndo edhe ndukët nga 2.000 euro nëse s'ka bëj futbolit femër, sepse futbolli femër është kështu i avancuar edhe është për por është ndihmë nga kosh ndihmë nga ministria. Edhe kësaj rrodhe i kemi ndohë edhe futsalit pasi që ka qenë nevojë me ndohë, do thotë Superliga i ka nga 2000 euro për të harxhimin e referve, edhe Liga Pori ka 2200 euro. Që sa do pak ju ndihmon klubeve që ti unë them drejtën, unë kam ekipin e futsalit që den që financoj vet. Do thotë harxhimet minimale janë vetëm për referin 2000 euro. Duke më dhënë sa do pak po normalisht 2000 euro, se 2000 euro mundem me blerë rekvizita. Për shembull ne kemi udhëtime, mos neve nuk na ndihmon komuna as pak. Për shembull në këtë vit vetëm 2 herë ka ndodhur që më mohoni me një bos për me shkuar në lojë, për shembull ka qenë Gjakov, sikur më largo SMP. Edhe mos një ndërsim për neve, mirë po besoj që në Tarmën pak e nështë edhe mundëson edhe ligji për sponsorim, që të afrojnë njerës të ndihmojnë, se futsalli është një industri pak ma e vogër se futbolli i madha, për shembull edhe për njerë, me 15-20 njerë të imurës me po një ekip që me kandidu për titullë. Edhe ndoshta me të marë pjesën në Evropë, se ju? Po, sigurisht, se ju?
Lasë, folim pak edhe për klubin që thatë ju e mbani vetë, është klubi i Varoshit. Por, me që thatë, rezultatet lëmë pak për ja, dhe... Ja, që ure tham ne jemi momentalisht në në fundit, s'kemi asë një fitore, edhe pse na kemi nga dystër vitjat në palestrë, thash, lejtorët janë kryesisht janë tri, 17-18 vjeçarë. Që, për shembull, Liburi është klub që ekziston që do të thonë që 12-13 Feniksi, Prishtina, shumë ekipe. Me traditë, me traditë ne, edhe pse në Ferizaj ka traditë futbolli i vogël. Mirpo, ti e di që kohën e fundit i ka vërshuar, i ka kaplu futbolli i vogël nëpër ballon atë. Do thotë po janë çindra ekipe që luajnë disa liga atë. Aty po janë disa liga që luajnë për shkak të mënyrë tekër, mënyrë zez. Na këtë temë kemi diskutuar që na tash ti si federatë do të marrë Mosa. Dhe këto ekipe do ose do të hinë në institucionet në mund legale. Në mbrëllën e federatës. Normalisht, pse jo, se ajo është interes. Sa ma shumë futbolet që ko, që lujnë gora në nuk kemi përmi pengu, edhe me shvillu aktivitet që e ndimon futsalën, representacionin e futsalën e ndimon shumë. Ju jeni edhe për gjithë regional, i regionit e Ferizajt për futbol, mund tjetë së shpetit tjetë një ligë në futsal e regionit e Ferizajt? Po, bashkë mjesi ma përkujtuve, e refikti e din që në si vjetë në maj, e festojmë 25 vjetorin e Shqoftë dhe futbolit në vogël Ferizaj. Edhe besoj që mas një muje, do të bëjmë i takim na që kemi qenë më por, do të përkujtim atë aktivitet, që ka qenë aktivitet shumë interesant dhe i madhë, që ti e din, vetë ke qenë futbolist, edhe ka pos një hyrë të madhe, edhe një hyrë të madhe, po ka pos edhe një rrezik të madh, ti e din që shumë raste. Po ka qenë knaci, më thua. Ka qenë knaci, ka qenë unitet i nivel. Do mohim i knaç, kemi luajtur futboll, kemi shkuar atje, më kujtohet për shembull një lojë ndoshta kemi luajtur në fshatin Greme, ka qenë shi i madh, vëllëç i madh, thamë kështu thjesht, edhe s'kemi pas mundësi me u vesh, kemi ortu vrapu prej atje në shtëpi, për me mbastu për shembull në çaçin e interesimi i madh. Po sot për shembull ko fusha sintetike në çdo fshat thuaj se. Në komunë ko mjaft domon kushte për me luajtur futboll i vogël, por po as ka postë, edhe nëse kemi luajtur nëpër zvolt, nëpër ka post 5-6 fshatë që ka post fush me beton, por dyshë është zhvilluar këtë vit shumë. Ne besoj që si vjet do ta festojmë atë manifestimin 25 vjetor, edhe do të fillojmë me ligën e futbollit të vogël, do të jetë prapë si ka qenë përpara. Domethënë që me një fshat me po futboll, domun fshatori ose qytetori, jo vetëm për shembull me një ballon me shkuat aty. Pak më poshtë një do të bëhet sikur si ka qenë liga para luftës që ka qenë. Po, do të jetë ligë zyrtare, normalisht në licencë lidhen rajonale, se na e kemi për shembull kur një klub licencohet lidhen rajonale në licencë me federatën e futbollit të Kosovës. Me gjitha të jelas, ju e keni drejten dhe keni autorizim që ti ndërpresni të gjitha aktivitetet të cilat të mbohën... Po, është e vërtet, po, që na këtë tim kemi rrau shumë herë dhe në federat, po, kjo po shkët dal nga dalja, po, dhe edhe mëse që edhe kjo komendor në binor, ashtu si që ko ije. Premtoni që klubi, apo i futsalit të Varoshi, në këtë edicion, në edicion pramirua, do t'jetë më ndryshe, do t'jetë... Po, mëse që... E përmendet edhe ju që ka lejtarë të mirë në të futsalit, në këtë Ferizaj? Ka, lejtarë ka shumë, t'je din që që po luhet kjo liga për të pavera, që nuk di si i thëjnë, do të thotë... Janë disa liga, që... Po janë disa liga, ka për shumë që une, ku më posë rast pronë, dhe gjova, në botë i turnera atje në Kaçanik, për pavarësin që të lejtorë që kanë lujtë në reprezentacion, këtë janë atje pjesëman të turnes. Se lejtorë që janë në shkojnë lujtë, për shambull, ko biznis pina që ishti 300.000 ose 500.000 euro, ja 50 euro ose 100 euro, edhe në lujtë të turnes, dhe më honga i ko me afirmuat për organizatën e vetë. Edhe ju, do të provojnë cilë një lejtorë? Po, me suaj se po, unë mendoj që trashti kam kontakt me disa biznismen që të në animojnë se thash është pak edhe stimulimi i futbolezde. Sot nuk është kuas për pora, me lujt për kënari, thashti lujt vetëm për unë financiore. Kuptot, stimulum për djemë se kanë drejt. Ajo vullnetare ka përfundur. Ka kalu e ka kalu. Me që dhe është interesi i Federatës Futbolit Kosovës të apërkra futsalit? Po, na që shisho, ne si Federatës i Komitet, na këtë, dhe më thonë, është e kemi ato aktivitetet i përkrahme, që e dim që për shemull futbol e madhë. Ta është ko gora reputacioni unis të një, unan mëjt, ushtat mëjt, e dim që të kështë djo lëhet ka qenë në turninën atje në Tursi, dhe thot, dal ka dal vinë edhe gjendotat e rejet, dhe monë reputacionet e rejet të morim pjesë në gora, të të përgoj, edhe tjenë armëria e futbolit Kosovës. Edhe futsoli, do të thot, e ko përkrojnë, edhe do të ketë prapë të armë halo përkrojnë, mi për kështë ndarë nga dalë. Ndarë nga dalë, kuptuat. Mirë për një përparësi, ka shi futbolit malë është që futsali ka infrastrukturën, në thëtë edhe jo. E zdo qytet ka palestra, edhe këto palestra. Unë e stramë kështo, me përgjësit të plotë. Ka përparësi, edhe këtë të thashtë të tri klube, i përmenda Feniksi,
Liburnia dhe Besen, klube shumë të mëdhoja, mm-hmm. që kanë arritur me 100.000 euro për një vit, domthonë për një sezon. Kanë si drejtor nga Molizi, Maqedonia, dhe ja gjen për 100.000 deri 200.000 euro domthonë për për klubet e vjetra. Për klubet e vjetra, që nuk është pak. E nuk është pak. Ndoshta edhe klubet e superligës të futbollit ja gjen ose vërtet. Gjithë ato kanë harxhime kështu thonë të mëdhoja, mirë po edhe kanë bonë ato ekipe të mira, domthonë që me plot përgjegjësi ato janë lirësh mund të dalin në arenën ndërkombëtare dhe të jenë barabarta me me shumë ekipe të tjera. Flasim pak edhe për ligën rajonale të futbollit që janë zhvilluar aktivitetet gjatë stinorit të vjeshtor dhe pritet të fillojnë. Mund thuhet se ka qenë ndoshta në vitin besoj, me organizimin më të mirë të aktiviteteve. Ka qenë viti më i mirë edhe te jenë ngjore dhe ju prind se më parë kemi pas infrastrukturën. Din. Para mendoj klubi futbollit të rizoj, shkolla e futbollit nuk ka pas drejt zhvilloj aktivitet në pushën e vet. Pse? Po dëmë duhet pushës, ne kemi pas qatë pushë. Mirë po, Pol, Komisionit Evropian që të pushën i ka ndërtu, kjo edicioni ka qenë dëmëhon që janë lujtën 95% ndeshjeve, me përjashtim janë 2 ndeshje në fund që përsha kushtë atmosferike, se aty është potenciohet e në regullore që fëmija nuk uzojnë të në kushtet trondë atmosferike, se është vyti shëndeti. Do thot janë lujtë gjitha ndeshjet, ka qenë një gorë interesant, të referimi mirë, po ashtu dhe interesimi, tani na kemi pas vitin e kalum, ta kemë me këta instruktor të UEFA-s, me regionet që presim që të na japin ndihmë financiare. Do të kemi ndihmë financiare nga UEFA, do të ketë projekte, çon projekte dhe merr ndihmë për futbollistë të ri, për trajner, për refer, do të mund të ketë kushte shumë më të mira. Ilas është interesant, një fushë e ndërtuar nga Komisioni Evropian, megjithatë ka çik në pas shumë talent, por sikur të kishim fusha edhe më tepër se normalisht unë thash se e falenderoj fatos Adinin që e koni fushë në kandidim shumë. Ti po shumë na kanë ndihmu. Kështu e falenderoj po. Deri sa është përgatitur për këtë çështje ajo. Unë e thonë e falenderoj edhe shkollën e futbollit New Star që koni fushë private. Vllazërinë e Pozhoronit, do të Ulpionën, te fikson mund që ne kanë ndihmu me zhvillu aktivitet, se për shembull nëse ekipi Ferizoj ka lutë si vendas, ka poshtë ku me lutë, ekipi Mosafir e ka pranuar me gjithë dëshirë, domthonë me zhvillu aktivitetin që tyhmia fëmijë futboll. E kjo fushë shumë mirë thotë, është mirë si të ketë edhe një ose dy fushë. Por më dolën pa lojtorët. E din që për shembull një ndeshje derbi e kadetëve Dinamo me Ferizorin kanë qenë 3-4 ditë. Domthon ka pas interesim shumë shumë. Megjithatë Ilaz këtë vetë është duke u punuar në stadiumin Ismet Çabani në Ferizaj, edhe prapë do të jetë një problem. Po tash dhe është ose ky problem është dihet që do të thotë komuna, qeveria, ministria kanë dhënë ndihmën Kuptohet, ajo është në të mirën e... Normalisht të bëhet një fush e mirë, do të thotë me ato farë tribina shumë pak moderne, më sa duket për 2000 shikues. Tani klubi i futbollit Ferizoj, aktivitetin e vetë do të zhvilloj në... Pikrisht e fusha, në bërë sintetik. Ku dje, unë kom post të kemë komisioni për pranimin e fushës, që ka do mund gjosat janë për me u pranu fusha, vetëm do të bën do rregullime rreth binës do bën për kamerman. Është rregullu, është bën do bën punë angazhimi, kemi sjellat të drum për me dhëza për nxehjen edhe ujin që do të futbollistët më pastu të jetën, edhe është pak ftoft. Fusha është shkon nevojë me ukositje me që na zgjidhet do të ketë shumë atë na zgjidhet. Po lumi na zgjidhet do të ketë më lehtë edhe nëse kemi pozitë më probleme. Me cilindra, me asë, do të thotë fusha është nuk ka nevojë me bëu ato vijat. Vetëm presim që atë onën ka tribunat që e falenderoj do të thotë kuvendin komunal që ne ka mundsuar ka bën atë do të thotë për 1.300 spektatorë për me ulë atë se në rregullore ekipi i Superligës nuk mund të bën aktivitet nëse s'ka ulse. Unë jam ftuar nga Çipri, i kemi dërguar të far, kemi pas do karrika donacion këtë trupët e Kosovës, ato do t'i montojmë aty në tribina, edhe është interesant që janë dhe reflektorë, do mund përnuhet të nëzën. Dhe ishtë të ndërlidhë, po të arosin të shot dje në rjetët sociali në Facebook, juniorat ishën duke stërvitur pikresht. Ajo është knasija se në farë së ka po flasë, po kam nështë emocione. Gjithë kemi. Ishtë përjetu para 20 vite vjashtë në Evropë, sot kemi edhe në Kosovë, do të reflektuar. Dalë nga dalë, po vinë ditë mira, po kjo shkon pak me dorem, pak kuptohet. Nuk shkon më njëherë. Do të thonë që unë besoj që Kosova ka talent, ka futbollist, ka brum, do të thotë, ne kemi rinisa tush, vetëm se pritet që ne si do të thonë stacion ta bëjmë një farë programin për të ardhmen që të cilin trener të huaj që të punojnë, që hopin për shembull Gjermania është një federal shumë e fortë, do të thotë bin ekspertë nga jashtë
Natyrisht që të mësohemi nga ta, se ne jemi normal që kemi nevojë. Pa idrimi, kemi nevojë. Kemi nevojë. Pra, kjo fushë, fusha Ismet Çamoni, do tjetë në momentin... Për momentin, fusha... është tonë që do t'i zhvillojnë aktivitetet e ekipet në seria, komësi, se unë do të shkoj aty vazhdim e shpërdet, ku e kam atë dhe zyrën, po thashtë të mund dhe që kemi fillu mu transferu atin altë, dhja kam fillu dhe me ponu e organizata, të mund e ka prit të largohet, ka qenë të edhe si vjetë shumë një atësori malë, edhe kam fillu me ponu atë, shka është interesimi që edhe me pun kryshin, me kry punën e vetë, edhe aty komërsi më lujtë do të aktivitet më punë me kategori 3. Me kategori 3. Po se është, fusha është 100 me jetë, është me 60, që ka lejo, dhe më thonë, për nosat janë, aty do të zhvillojmë, dheri sa edhe e kam njërë kohë që me u ljargu, me u veç një fushë e rese, nëse bonë atë për tribunat, më bonë dhe fusha më regullu. Ndeshën e parë me 18 ose me 19, shkosh, me përkup, do të zhvillojnë, do të pranohet fusha? Po, ashtë një gjosa të po, ta shumë dje kam bisedu, do të vetëm kemi nga punë këto, se sot është një tjeti, të mund janë edhe dhe të vetet, ato binjat kanë punë një 2-3, vetëm që e kam vetë, belëm e takimin kontaktuar me Odin, që kështë e rodo të kemi atë dy bina, do të në farë vijin e 16, me tri kamera, me një gjizullu e në rrëtha usodit, dhe ato polemika që janë futbol keo, psa e cke. Edhe do të që besoj, edhe për presim të largujem atë të tilat, anë i ka shikust, të lomë një mos për një metrë gjys, për normal se ajo është pengjes, për e pengon, edhe shikust, normal, një për një pomjet vrash, besoj që me 18-19 shkort, në edhe ditë një gacën për dicionin, Eri, dhe thëtë, spore kemi kupën, lujme Prishtinën që klubi e dinë të farpozitë e është fështirë, edhe është punu mirë me trenerin Eri, këtë i sjetë përforcime, kanë qenë dhe pëse s'kam qenë në ndërë, së do shme shkuatin Qepro, dhe thëtë është punu, kam dhe qësë është punu mirë, disponimi është nivel, mëse që të ditë të tja krymë dhe pogat në fund javës, dhe mund që këtë është në regull, vetëm presin fmit në arena të ku dolin push, ta tregojnë vetën. Sigurisht. Zotim Jokun, ne të falenderojmë shumë që keni gjithë kohë tjeni, edhe për ndryshe jeni edhe mik i televizionit e rria, jeni sigur se në shpinë t'juaj. Unë thëmë drejtën kështo, me sinceritet, televizionit që janë ato shtetërore, kur për cilin lojme vazhdemisht, do thotë në ora 11 edhe në ora 8 e kam kështo, princip me një dëgju lojme dhe të vëllirijës, pëse ju interesant për qytetin tonë. Falenderit të njerë. Falenderit shumë atë juaj.